Shqipëria ka njohur një rritje të shkëmbimeve tregtare me Maqedoninë e Veriut. Referuar të dhënave të publikuara nga Instat, eksportet e Shqipërisë në 4 muajt e parë të vitit ishin 6.1 miliard lek, duke u dyfishuar në krahasim me një vit më parë. Por çfarë ka eksportuar më shumë Shqipëria gjatë këtyre 4 muajve në Maqedoninë e Veriut? Nëse analizojmë në mënyrë të detajuar të dhënat e tregtisë, rezulton se ndikimin më të madh në këtë rritje kanë pasur zarzavatët dhe frutat, si dhe pije dhe alkooli që kanë njohur rritje të konsiderueshme si në peshë ashtu dhe në vlerë. Në Maqedoninë e Veriut, Shqipëria ka eksportuar gjithashtu peshk, pemë dhe bim, kafe, çaj e erza, kripra, gëlqere, qimento, lëndjekse minerale, produkte farmaceutike, bojra e produkte kimike e tjera. Edhe importet ka njohur rritje këtë vit më së shumti në vlerë dhe për faktin se gjithë bota është prekur nga rritja e çmimeve. Referuar të dhënave të Instat, rezulton se këtë vit vlera e eksporteve të Shqipërisë ka qenë 4.8 miliard lek, duke njohur një rritje me 1.1 miliard lek më shumë se e njëjta periudhë e vitit të kaluar. Ndikim në rritjen e vlerës së importeve kanë pasur mallra si fara vajore, bimë industriale, kakao, pije, plastika, gizave, çeliku e tjerë.